Në një moment të pasigurt për Erjolën, ajo tregon dëshirën për të goditur Ilnisën, por ndjen një ndërprerje shqetësuese në të njëjtën kohë. Përballë një tensioni të rritur, Erjola përshkruan se truri i saj po ikën në mënyrë të paimagjinueshme, duke treguar vështirësitë e saj për të menaxhuar emocionet në këtë moment. Ilnisa, në anën tjetër, shfaqi një sjellje provokuese duke i adresuar Erjolës fjalë të ashpra dhe ofenduese. Ajo e akuzon Erjolën për budallaksi dhe e shtjellon se ajo nuk është në gjendje të menaxhojë situatën. Në një deklaratë të ashpër, Ilnisa shpërthen duke thënë se Erjolës i duhen trurë të rinj. Kjo skenë tensionale sjell në pall dinamikën e ndërlikuar mes personazheve në shtëpinë e Big Brother. Ndërkohë që tensionet rriten, publika ndjek me kureshtje si do të evoluojë kjo situatë e ndërlikuar dhe se si do të ndikojë në marrëdhëniet e personazheve. Ky moment konfliktual shtohet në përcjelljen e emocioneve dhe intrigave të lojës, duke lënë hapësirë për zhvillime të paparashikuara dhe emocionuese në të ardhmen.